Rreth 450 nxënës të shkollave të mesme dhe 9 vjeçare të qytetit Korçës janë bërë pjesë e një konkursi në teknologjinë e informacionit, i cili është iniciuar nga Bashkia e Korçës në bashkëpunim me Albanian ICT Academy. Qëllimi është nxitja e tyre për të mësuar më shumë rreth programimit, robotikës dhe fushave të tjera të teknologjisë së informacionit, duke konkuruar me njëri tjetrin mes shkollave, si dhe më pas në fazën finale do të shpallet edhe fituesi për qytetin e Korçës. Në shkollat 9 vjeçare tema mbi të cilat punohet është tema rreth mitologjisë, ku fëmijët mund të krijojnë animacione, avatare, lojra të ndryshme rreth kësaj teme. Dhe në gjimnazi tema është asistenti virtual apo ai që e quajmë asistenti inteligjent që nëpërmjet teknologjisë mund na vijë në përdorim në përditshmërinë tonë. Bashkia e Korçës synon që trajnimi të rinjve në fusha që lidhen me teknologjinë e informacionit të shtrihet edhe në kurrikulat mësimore, duke kërkuar që në çdo shkollë të ngrihen klubet e ICT-së si bërthamat e para që do të zgjerohen edhe më tej për të mundësuar përfitimin e dijeve dhe njohurive që do u japin mundësi të mira punësimi. Është një përpjekje e bashkisë që gjithnjë më tepër të rinj të afrohen me teknologjinë, të marrin njohuritë e tyre bazë fillimisht dhe pastaj t'i kemi kontingjenta, pse jo për të aksesuar edhe atë që kemi dhe ambicie në finale, në fakt, për të aksesuar tregun ndërkombëtar të punës pa që ne nevojshme të largohen nga Korça. Në ditën e parë të këtij projekti ka qenë gjimnazi Themistokli Gërmenji dhe Kolegji Preka, të cilët kanë nisur të punojnë duke hedhur idetë e tyre për të ndërtuar produktet e kërkuara. Edhe vitin e kaluar, Albanian ICT Academy ka qenë në Korçë duke mundësuar trajnimin e 140 fëmijëve në kodime robotik, ndërsa tashmë sfidat e teknologjisë informacionit kanë kaluar një shkallë më lart duke u fokusuar te të rinjtë.